në syfyr konsumojnë shumë ujë që mos të shtohem gjatë ditës. Edhe kjo nuk është mirë, sepse mandej ki zgjem prej sa po bjen me flaj, deri në mëngjes një 2-3 herë dush me shku në banjo për shkak të ujit madh. Ujë duhet me pi prej iftarit deri në syfyr sasi. Ujnë duhet me menaxhu, thash, një gotë fillim. Normal lëngje kemi me marrë edhe prej stupave dhe ndaj çaj që pim mrapa, që preferohet çaj pa sheqer edhe çaji rusit, sidomos nuk preferohet në Ramazan. Për shkak që mundet me na ndikon në dehidrim, largon lëngjet prej trupit, edhe në këtë rast neve nuk na duhet. As kafja nuk është shumë e preferuar. Për shkak nëse pim një kafe në syfyr, duhet mi pi 2 deri në 4 gota ujë për me mujt me 2 gota për me kompenzu ujnë që largon kafja si diuretik, plus ekstra 2 gota është shumë. Mundësisht edhe me arrit qëllimin me reduktu kafe në ushqim mos u pi hiç Ramazan. Imagjinoj ata persona që quhen syfyr e qesin çajin edhe penin